Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Në fokusin e emisionit të sotëm do të jetë sërish marrëveshja e Ohrit. Në këtë cikël emisionesh ju kemi sjell intervista me disa prej protagonistëve të jetës kryesore politike dhe publike në Kosovë. Ndërsa sot, në një lidhje direkte nga Serbia, është profesor Franko Korać, i cili në karrierën e tij politike ka qenë themelues dhe president i Unionit Social-Demokrat, madje ka qenë edhe zëvendës kryeministër i Republikës së Serbisë në kohën kur vendi drejtohej nga lideri reformator zoti Zoran Xhinxhić. Profesor Korać, shumë faleminderit që gjetët kohë të bisedonit me ne. Faleminderit ju që më ftuat në këtë intervistë. Është gjithmonë kënaqësi, profesor Korać. Doja të filloja, profesor. Në Ohër u arrit një marrëveshje pa firma. E shihni atë si një dokument ligjor të detyrueshëm për Kosovën dhe Serbinë, që tani thjesht dhe vetëm duhet të zbatohet? Yes, it was a concession to Po, ishte koncesion i presidentit të Serbisë, Vučić, një vendim që duhet të vleftësohet pa firma. Padyshim është dokument zyrtar dhe njerëzit që janë të interesuar të asigurojnë këtë marrëveshje, si zoti Escobar për SBA-n, e tha shumë qartë se është një marrëveshje ndërlidhëse pa firma. Like Mr. Escobar for USA very clearly said it's a binding agreement without signature. Ju e përmendët, profesor Korać, por doja mendimin tuaj të zgjeruar. Presidenti Aleksandar Vučić theksoi që pas takimit në Ohër se nuk e firmosi dokumentin. Përse se bëri ai atë? As you know, he has a constituency, meaning his voters. They are very, very nationalistic. And he already said Siç e dini, ka kufizime, pra votuesit që janë shumë nacionalist. Ai ka thënë para 1-2 javësh apo muajsh që s'do të firmos asgjë. Pra ishte vetëm për publikun e tij që nuk e firmosi dhe mund të pretendojë që s'ka ndodhur asgjë serioze, le të themi, nga ana ligjore dhe politike. Por është shumë i shqetësuar për demonstratat. Deri tani kanë qenë grupe goxha të vogla njerëzish në rrugë, kryesisht disa qindra. Ndonjëherë disa mira, por Beogradi ka 1.5 milion banor. Ai ka frikë nga partitë e vogla parlamentare që janë shumë më nacionaliste se ai dhe akuzojnë për tradhtar, që po tradhton kushtetutën e Serbisë. Prandaj, siç e thash, ishte vullnet i mirë treguar ndaj tij, që u detyrua të firmoste, por fundja është marrëveshje e firmosur, si të thuash është marrëveshje e firmosur pa firmë. So actually, as I already said, it's a goodwill to him that he wasn't obliged to sign, but in all effect, it is a signed agreement. So to say, it's a signed agreement without signature. I see. Professor Korać, e kuptoj. Profesor Korać, ky dokument apo kjo kontratë që ne po diskutojmë nuk erdhi si nevojë e brendshme nga vetë Kosova dhe Serbia, por atyre ju imponua si nevojë nga perëndimi. Jeni ju dakord me këtë vlerësim? Do you agree with this assessment? Absolutisht, mendoj se asnjë rapal nuk e donte këtë marrëveshje. Do ta shpjegoj më tej nëse doni. Later on explain if you want me to do it. Yes, please. Po, ju lutem. Okay, so I will start with why this agreement. As you know, European Union has two representatives that have been going back and forth, Pristina. Mirë, do të filloj me pse kjo marrëveshje. Ju e dini që Bashkimi Evropian ka 2 përfaqësues që kanë shkuar sa në Prishtinë sa në Beograd, por nuk arritën shumë çka. Kishin dashamirësi, i dërgoi Bashkimi Evropian, por nuk kishin forcë politike për të imponuar gjë. Lufta në Ukrainë ndryshoi dramatikisht Evropën. Sigurisht, veçanërisht SBA-n, por edhe Bashkimin Evropian janë shumë të shqetësuar që mund të fillojnë konfliktet në Evropën jugore. Pra në rajonin ton, ka pasur vërtet lëvizje dhe incidente serioze në kufirin e Serbisë dhe Kosovës. Pra këtë herë diplomacia e amerikanëve e SBA-s u përfshi fuqimisht. Zoti Escobar ishte përgjegjësi kryesor për këtë. Kjo do të thotë që Bashkimi Evropian dhe SBA-ja ushtruan një presion të madh mbi të dy, Kurtin dhe Vučić, duke i detyruar deri diku ta firmosnin këtë marrëveshje në Ohër, që ishte një finalizim i një kontrate për të cilën ishte rënë dakord për një marrëveshje. Sign this agreement in Ohrid, that was just a finalization of an already agreed
agreement. Në fakt, lufta në Ukrainë ndryshoi gjithçka, përfshirë edhe rajonin ton. Duhet ta them, problemi është se Kurti mendon që Kosova është e pavarur tashmë. I duhet vetëm njohja e Serbisë dhe kaq. Nga ana tjetër, Vučić nuk do asnjë kontratë, sepse së pari ka frikë nga forcat të tjera më të mëdha nacionaliste, se ai në Serbi dhe së dyti mund të përfitojë nga një konflikt i pazgjidhur, mund të bëjë rrëmuj në veri të Kosovës, duke i nxehur serbët, duke krijuar incidente dhe duke dalë si lider i madh nacionalist, që shpëton serbët në Kosovë dhe bëhet politikan i madh. Problemi është se logjikisht jam shumë pesimist për realizimin e kësaj kontrate sepse asnjëra palë se do. Kurti nuk do lidhjen e komunave serbe, që do të thotë popullatën me shumicë serbe, jo vetëm serbët plotësisht. Vučić nga ana tjetër nuk do asnjë marrëveshje sepse pretendon që Kosova është tashmë brenda Serbisë. Because neither side actually wants it. Kurti does not want association of Serbian municipalities, meaning municipalities with a majority of Serbian population, where Serbs are majority, not completely only Serbs. And Vučić, on the other hand, does not want any agreement because he can pretend that Kosovo is already within Serbia. Profesor Korać, presidenti Vučić është shprehur. I thash Macronit, Scholzit, Lajçakut, Borrellit dhe gjithë të tjerëve që nuk do ta diskutoj apo nuk do të pranoj njohjen e Kosovës dhe anëtarësimin e saj në Kombet e Bashkuara. Ju e përmendët më parë që ai nuk firmosi asnjë marrëveshje apo kontratë. Por a është respektuar plotësisht pra kjo vije kuqe e tij nga marrëveshja e Ohrit? We go now into something which is really political. You can always say, Tani po trajtojmë diçka shumë politike. Gjithmonë mund të thoni, dakord, e njihni Kosovën, por mund të firmosni një marrëveshje që do të quhet marrëveshje detyruese. Pra nuk thua kurrë se e njoh Kosovën, por ke një marrëveshje që është marrëveshje detyruese për Serbinë. Duhet të dallojmë dy gjëra. E para është formulimi, që ndonjëherë është i rëndësishëm, ndonjëherë më pak i rëndësishëm, në këtë rast është shumë i rëndësishëm. E dyta është se po shkojmë drejt normalizimit të marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Serbisë. Dhe mendoj nën presion. Nëse flas për anën serbe dhe të Vučić, ka mundësi të pranojë një pjesë të marrëveshjes. Do t'ju jap një shembull. Në marrëveshje ka që Serbia do të njohë kartat e identitetit dhe pasaportat e Kosovës. Sinqerisht, nuk mendoj se shumica e serbëve, ndoshta 99% syresht nuk e din që qytetarët kosovar kur vinë në kufirin serb, i dorëzojnë dokumentat që nuk i njohin dhe marrin një dokument për të futur në Serbi. Por nëse i njohin këto dokumente, gjë që mendoj se do të ndodhë, njerëzit do të shkojnë me karta identiteti dhe pasaporta, por askush në Serbi s'do ta dinte sepse është thjesht çështje kufitare. Vučić do ishte i kujdesshëm së pari për të njohur pjesën e kësaj marrëveshjeje, që nuk do të bëjë shumë bujë publikisht. Njësoj edhe me Kurtin, mendoj se duhet të tregohemi të duruar. S'është ajo lloj marrëveshjeje për të cilën do të ketë zbatim të menjëhershëm. Kam frikë se kjo do të jetë një marrëveshje që do të ecë shumë ngadalë. Would not make commotion too much publicly. The same is with Kurti. So I think we have to be patient. It's not kind of an agreement that will have implementation immediate. It's a kind of an agreement that will go on very, very slowly, I'm afraid. Profesor Korać, një pyetje të drejt për drejt për ju lutem, duke e ditur njohurinë tuaj të gjerë politike. A mendoni se me këtë marrëveshje apo kontratë, Beogradi po e njeh de facto Republikën e Kosovës, edhe pikërisht për këto argumenta që ju sapo përmendët? Well, you see, I already spoke, of course, publicly in Serbia about this. I say, okay, you say that Kosovo is still within Serbia, it's in the constitution of Serbia. But for example, nobody... Kam folur edhe publikisht në Serbi për këtë. U kam thënë në rregull, ju akoma mendoni se Kosova është ende në Serbi dhe në kushtetutën e saj. Por për shembull, askush nuk mund të shkojë në Kosovë pa miratimin e qeverisë së Prishtinës. A nuk është kjo një shenjë qartë e një territori ku nuk keni, si të thuash, të drejta ligjore apo çfarëdo lloj të drejte që do ta quani kushtetuese?
Pra duhet të kërkoni leje për të hyrë në Kosovë. Kjo është shenjë e qartë që Kosova tashmë është e pavarur. Sigurisht, marrëdhëniet janë të mira, janë shumë të këqija. Incidentet e fundit që kishim 2 muaj më parë ishin vërtet të rrezikshme. Siç e dini, Vučić bëri diçka të gabuar. Mendoj se ka bërë një gabim të madh politik. I kërkoi listës serbe, partisë së vetme përfaqësuese në parlamentin e Kosovës, pak a shumë u ka kërkuar të gjithë serbëve të ikin nga të gjitha institucionet në Kosovë, në qeveri, në parlament. Madje kishte edhe forca policore në veri të Kosovës. Kjo hapi një hendek të madh që serbët nuk ishin të përfaqësuar askund dhe kjo çoi në një krizë të thellë. Mendoj se ishte mënyra e gabuar për ta bërë. Në fakt edhe ato marrëdhënie mes Prishtinës dhe Beogradit u përmbysën, u përkeqësuan. Tani duhet të kthehemi mbrapsht te situata e mëparshme, ku serbët do të përfaqësohen sipas kushtetutës së Kosovës, në qeveri, në parlament, si dhe në kryesinë e komunave dhe forcave policore. Do të kthehemi te pika që e lam para disa muajsh në udhëzimet e Vučić. Ai bëri një gabim të madh. Ai e nisi krizën e madhe. According to constitution of Kosovo, in the government, in the parliament, and also take heads of municipalities and also police force. Come back to the, so to say, point which we left a few months ago on the instruction of Vučić. He made a big mistake and actually he opened up a huge crisis. I see. Professor Korać, regarding... E kuptoj. Profesor Korać, ju e përmendët në lidhje me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Presidenti Vučić ishte dhe deklaroi se ndihej shumë i lumtur për atë çka arriti në Ohër. Ju e përmendët pse nuk e donte ai, por doja një opinion më të qartë. Përse mendoni se presidenti Vučić ishte aq i lumtur në lidhje me atë marrëveshje apo me marrëveshjen e re lidhur me komunat me shumicë serbe në veri dhe jo vetëm? Municipalities in the north and not only. We have one very, I don't know how your viewers... Kemi një, nuk e di sa e din teleshikuesit tuaj, por kemi një problem shumë specifik, përpos gjithë problemeve të mëdha të marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Është një problem që shumë marrëveshje u firmosën më parë. Many agreements were signed before. Pikërisht. Është krizë tipike që patëm në rastin e targave të makinës. E keni parasysh? Does not recognize, not my license, I have a car. Kosovo recognize my license plate, it's Belgrade, BG. Kosova nuk ma njohu jo targën time, unë kam makinë. Kosova e njohu targën time të Beogradit, BG, por nuk nje targa që kishin emrat të qyteteve në Kosovë, si Mitrovica e Kosovës e me radhë. Kjo ishte firmosur vite më parë, por Serbia se zbatoi kurrë dhe pretendoi se nuk ekziston. Po ashtu edhe marrëveshja për komunat me shumicë serbe, u firmos rreth 9 vjet më parë më duket. Pyetja është si do të duket ajo. Ky bashkim i komunave mund të jetë shumë çka, por mund të jetë edhe hiç gjë. Kurti nuk e do këtë. Ai ka presion shumë të madh të brendshëm. Pikërisht këtu besoj se Perëndimi po i bën presion Kurtit. Mendoj se ky është problemi më i madh i Kurtit. Vučić e do shumë këtë për të treguar se serbëve u ka siguruar një farë autonomie në veri të Kosovës, jo vetëm aty, por edhe pak më në jug të lumit Ibër. This very badly to show that he secured for Serbs some kind of autonomy in the north of Kosovo, but exactly not only north of Kosovo, but a little bit south, beyond the Ibar River. Në këtë rast, të dy më shumë Vučić se sa Kurti, sepse Kurti është, mendoj se kohët e fundit ka mbështetje më shumë se Vučić, ndonse edhe Vučić ka mbështetje të madhe në zonat elektorale, por të dy duan të bëjnë një marrëveshje ku asnjëri të mos duket si tradhtar në zonat elektorale. Kjo është, si të thuash, kam qenë 30 vjet në politik, një barë e madhe. And that's a very how to say, I've been in politics for 30 years. It's a big burden. Yeah. Po. It's a pressure on both of them. Është presion për të dy, një presion i madh. Mendoj se është më shumë presion nga Perëndimi, sidomos nga SBA-ja, dhe mendoj se deri tani në fund të vitit, amerikanët po diskutojnë fundin e verës. Maybe until the summer. Yes, exactly. Po, pikërisht. Ata do të kenë të plotësuar një pjesë të kësaj marrëveshjeje, të zbatuar. Nuk mendoj se Kurti dhe Vučić mund ta shmangin. Pra do të ketë presion të madh për ta përmbushur të paktën një pjesë të kësaj marrëveshjeje. Fulfill at least some parts of this agreement.
Professor Korach, you mentioned it, but I just... Profesor Korach, ju e përmendët, por do doja një version të thjeshtuar të mendimit tuaj për faktin që Zoti Kurti dhe të gjithë politikanët kryesor në Kosovë kanë frikë se përmes asociacionit të komunave me shumicë serbe, Beogradi dëshiron të krijojë sipas tyre një tjetër Republikë Srpska brenda territorit të Kosovës. Sipas këndvështrimit tuaj, a është ky një shqetësim i ligjshëm i politikanëve shqiptar në Kosovë apo është i tepruar? Well, it is a legitimate concern because Republika Srpska is in Bosnia actually është shqetësim i vlefshëm sepse Republika Serbe në Bosnjë është duke krijuar paralizë të plotë në sistemin politik në Bosnjë dhe Hercegovinë. Çështja është si do të duket kjo. Mund të jetë diçka e ngjashme me OJQ, që është brenda ligjit dhe në Kushtetutën e Kosovës nuk është e paligjshme të bëhet një bashkim komunash. Për shembull, në Shqipëri dy komuna mund të bëjnë marrëveshje, s'është problem. Në fakt, është shumë mirë ndonjëherë që mund të bashkëpunojmë dhe të përmirësojmë më shumë gjërat për njerëzit që jetojnë në këto komuna. Prandaj mendoj jam shumë i bindur se do të jetë pengesë e vërtetë për ta realizuar këtë marrëveshje. Sigurisht Vučić do që kjo të duket si Republikë Serbe, kurse Kurti nuk e do fare këtë marrëveshje. Janë pozicione shumë të largëta në negociata, por duhet të zgjidhet disi, sepse mendoj marrëdhëniet e pazgjidhura mes Beogradit dhe Prishtinës janë shumë të dëmshme për të gjithë rajonin. Tani kemi zhvillime të këqija edhe në Maltëzi, prandaj gjërat në rajonin ton nga njëra anë po ecin mbar, pra ka më shumë paqe, qëndrueshmëri dhe kështu me radhë. Por nga ana tjetër ka probleme të pazgjidhura. Më i madhi mendoj se është ky mes Prishtinës dhe Beogradit. So actually things in our region on one hand are going forward, meaning more peace, more stability and so on, but on the other hand you have a few unresolved problems, and the biggest one I think is this one between Pristina and Belgrade. Profesor Korach, doja këndvështrimin tuaj rreth një elementi të rëndësishëm të kësaj marrëveshjeje. Zoti Borrell tha që kjo marrëveshje është e miratuar nga 27 shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. A do të thotë kjo që 5 shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës deri tani, do ta njohin atë në të ardhmen e afërt? E prisni ju të ndodhë kjo pas kontratës mes Prishtinës dhe Beogradit, siç u referuat edhe ju? Unfortunately, I don't have this I've seen that Pristina is very optimistic on this issue, but I think they are wrong. I will give you a reason. Fatkeqësisht jo, nuk e mendoj. E kam parë që Prishtina është shumë optimiste për këtë çështje, por mendoj se gabojnë. Do t'ju jap një arsye. Mendoj se këto 5 vende, disa prej tyre si Spanja dhe Çiproja, kanë problemet e tyre të brendshme, kanë fare pak lidhje me problemet e Kosovës, le të themi. Siç e dini, Spanja ka probleme me Katalonjën dhe Çipro ka probleme me të ashtu quajturën Republikën Turke të Çipros, të cilën se një asnjë shtet i botës përveç vetë Turqisë. Pra, këto vende kanë, si të thuash, arsyet e tyre të brendshme për të kundërshtuar. Në fund të ditës, mendoj se do ta njohin Kosovën, por për momentin e njohin pasaportën e Kosovës me sa di unë. Njohin dokumentet kosovare për shembull. Slovakia nuk e njeh Kosovën, por i njohin pasaportat. Did not recognize Kosovo, but they recognize passport. So the main point is that you do not prevent people from Kosovo. Pra ideja është nuk mund t'i ndalosh udhëtimet nga Kosova dhe mendoj se është turp i madh për Evropën që Kosova në janarin e vitit të ardhshëm do të ketë liberalizimin e vizave, ku populli i Kosovës do të udhëtojë pa viza, sepse Kosova është e vetmja pjesë e Evropës ku ka ende regjimin e vizave. Nuk mendoj se ishte e pranueshme dhe I don't think this was acceptable and Ase drejt. Isha shumë kundër kësaj, sepse është diskriminim i madh ndaj popullit të Kosovës. Profesor Korach, një tjetër element i rëndësishëm i marrëveshjes është palët nuk do të bllokojnë integrimin e njëra tjetrës në rrugën drejt institucioneve europiane. Si e shpjegoni ju? Sepse, siç e tham, duket si një situatë mes Shqillës dhe Karibdës, ku duhet zgjedhur e keqja më e vogël në marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë. It's a good question. Well, in some cases, Serbia cannot oppose, let's say, Kosovo becoming part of the Council of Europe.
Është pyetje me vend. Në disa raste, Serbia s'mund ta kundërshtojë pjesëmarrjen e Kosovës si në Këshillin e Evropës, sepse duhet të kesh vota atje dhe Kosova i ka. Mendoj se Serbia nuk shqetësohet vetëm, le të themi, që Kosova të mos ketë statusin e njohjes pandershmërisht, por mendoj se Serbia shqetësohet përgjithsisht për faktin që për shembull Kosova do t'i bashkohet Europolit dhe Interpolit. Kanë frikë se Kosova mund të nxjerrë të ashtu quajturat posterat e kuq. Nuk e di cila është shprehja në anglisht, ku mund të kërkojnë të arrestohen disa ish udhëheqës të Serbisë në kohën e Miloševićit dhe gjatë luftës në Kosovë. Ask to be apprehended some former leaders of Serbia in Milošević time and during the war in Kosovo. Kuptoj. So Serbia has some concerns which are so to say practical. They're afraid that some of the leaders of Serbia Ndaj janë shqetësime që le të themi janë praktike. Kanë frikë se disa ish udhëheqës të Serbisë në të kaluarën mund të mos lejohen të udhëtojnë sepse mund të arrestohen në shtetet evropiane dhe ballkanike. Por në përgjithësi, nuk e kuptoj pse Serbia e kundërshton anëtarësimin e Kosovës në UNESCO apo UNICEF. Këta institucione, për shembull UNICEF-i, kujdeset për fëmijët. Nëse Kosova do bëhet pjesë e Kombeve të Bashkuara në Këshillin e Sigurimit, për momentin mendoj se është vetoja e Rusisë, veto e Rusisë dhe e Kinës. Mendoj se në rastin e Kinës, që s'ka asnjë lidhje me Kosovën, ka lidhje me Mongolinë dhe me problemet që kanë me It has nothing to do with Kosovo, it has to do with Mongolia and their problem me ujgurët dhe të tjerët, po. Exactly. So Kosovo in a way it's Pikërisht. Prandaj Kosova në një farë mënyre është shumë e çuditshme dhe e trisht që po paguan një çmim për problemet e brendshme që kanë shtetet që s'kan asnjë lidhje me të apo me kombin shqiptar. Kanë problemet e tyre të brendshme dhe mendojnë se nëse e njohin Kosovën, do të ngrenë një precedent dhe populli mongol mund të thotë, në rregull e njihni Kosovën, por nuk njihni pavarësinë e Mongolisë, që siç e dini, është e pushtuar nga ushtria kineze. Professor Korać, how do you see the domestic public... Profesor Korać, si e shikoni ju opinionin e brendshëm pra të popullit serb në lidhje me këtë marrëveshje apo kontratë arritur në Ohër, çfarë po i ofron media publikut të përgjithshëm? Sepse deri tani, të gjithë në Serbi e konsiderojnë Kosovën si pjesë thelbësore të ADN-s serbe, e konsiderojnë si Jeruzalemin e Serbisë dhe ne mund të gjejmë pafund epitete. A mendoni se ka një ndryshim nga qeveria e Vučićit për ta bërë më europiane qasjen e tij drejt popullit dhe opinionit të hapur dhe publik? Government in order to make it his approach to the open public, to the general public, a more European one? Well, for 10 years, Vučić has been now in power for almost 11 years. And the media, he's controlling very... Për 10 vjet, Vučić ka qenë në pushtet tashmë përthuajse 11 vjet. Ai po e kontrollon shumë fort median. Dhe nëse mund t'ju a them troç, mediat janë shumë të shëmtuara, janë ekstremisht nacionaliste. Jemi madje vendi i vetëm në Evropë, përveç Bielorusisë, ku funksionon media zyrtare ruse si Rusia Sot e me radhë. Në rastin e Kosovës është një paraqitje e vazhdueshme e komenteve negative për Kosovën. Nuk ka asgjë pozitive. Shumica e njerëzve këtu nuk e din fare si funksionon Kosova, si është, sa janë rrogat, si funksionon sistemi arsimor, është tragjedi, sepse nuk e njohim vendin fqinj. How the educational system functions, it's a tragedy that it's a neighboring country, Është fqinj i ngjitur. Next door neighbor, and it's awful if you know nothing. So Vučić is feeding Shumë i afërt dhe është e tmerrshme të mos dish asgjë. Vučić po e ushqen nacionalizmin ekstrem kundrejt Kosovës. Kohët e fundit kam thënë në një nga të paktat media liberale tek e përditshmja Danas, kam thënë që mënyra më e sigurt për të bërë lider politik, një person i rëndësishëm politik, është të flitet për Kosovën dhe të thuhet që nuk e jap Kosovën. Është shumë e rrallë në politik nëse e gjen këtë tjetërkund nëpër botë. Mjafton ta bësh këtë deklaratë dhe të bëhesh i famshëm. Vučić s'po e ndryshon të shprehurit për Kosovën, por duhet të jemi pak të kujdesshëm. Ai do të prezantojë këtë marrëveshje sikur nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, por sikur po zgjidh, si ta themi, we have to be a little bit careful. He is trying to present this agreement that like it's not recognize independence of Kosovo, but like resolving how to say Mosmarrëveshjet. some problem.
dispute and so on. So he's actually minimizing, but in a way... Disa probleme, mosmarrveshjet e kështu me radh, në fakt po i minimizon, por deri diku po e ndryshon pak të shprehurit për këtë marrëveshje. Por është interesante për ju dhe teleshikuesit tuaj që Kisha Ortodokse Serbe nuk e ka sulmuar atë deri tani. Është interesante. Deri tani s'ka thënë asgjë publikisht për këtë marrëveshje dhe kjo tregon se ai ka një farë marrëveshje me Kishën Ortodokse, e cila të paktën deri tani do të ngurroj ta kritikoj. Ai ka shumë frikë nga kjo kritikë sepse do të ndikonte goxha te pozicioni i tij si politikan. At least for now refrain from criticizing him. He's very much afraid of this critique because this would impact very much his position as a politician. I see. Professor Korać. E kuptoj. Profesor Korać, po i afrohemi fundit të programit, por doja t'ju bëja 2-3 pyetje të tjera. Çfarë mendoni ju për angazhimin serioz të politikanëve në Kosovë, që po këmbgulin se kemi një rrugë të gjatë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, por mund të futemi më shpejt në NATO? We can join NATO faster. Për këtë pjesë mund të them pak sepse sigurisht është çështja a do të jenë dakord antarët e NATO-s. Duhet të kuptojmë që disa nga vendet anëtare nuk e njohin Kosovën, si Spanja apo Slovakia, Rumania. Rumania dhe Greqia. Rumania dhe Greqia që janë në NATO, në fakt s'mund të them asgjë. E kanë në dorë ato vende. And in Serbia we all know the feeling about NATO. Do you think Në Serbi e dim të gjithë opinionin për NATO-n. A mendoni se ka ndoshta ndonjë zhvillim apo ndonjë ndjesi tek publiku në Republikën e Serbisë për t'u bashkuar NATO-s në të ardhmen e afërt apo atë afatmesme, sepse të gjitha vendet përreth Serbisë janë vende anëtare të NATO-s. Because all the countries that are surrounding Serbia are NATO members. On a short term, it's nothing is going. Në një kohë të shkurtër s'do të ndodhë asgjë sepse flitet shumë kundër NATO-s. Edhe pse ushtria serbe bashkëpunon shumë me NATO-n në shumë aspekte. Ndonjëherë nuk tregohet publikisht në medje. Por mendoj se në një periudhë afat shkurtër s'do të ndodhë asgjë. Qeveria e Vučić është shumë nacionaliste dhe kundërvënia ndaj NATO-s është pjesë e programit të tij politik. Vetëm nëse humb pushtetin politik dhe të vinë në pushtet parti të tjera, ndoshta do ta hapin atë çështje. Përndryshe ju a them troç, në të ardhmen e afërt s'do të ndryshojë asgjë. Profesor Korać, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, ka thënë dhe po e citoj: Serbia ka vendosur tashmë të kthehet drejt perëndimit. Shpresoj që rezultati i gjithë kësaj do të jetë një ritëm më i mirë dhe më i shpejt i integrimit evropian. E ndani edhe ju optimizmin e tij apo ai thjesht po tregohet diplomat? Ai është shumë e njoh personalisht, e kam njohur para këtu, para 20 vjetësh. Ai është një diplomat i tillë, shumë optimist. Mendoj se ai e kam të vështirë të gjej një fjalë anglisht me shumë kujdes. Po inkurajon. Fjalë shumë e saktë. Është gjithkohës shumë optimist, gjithkohës, po e inkurajon këtë forcë pro-evropiane që në fund do të shpërblehet. Më kuptoni, besoj. Kjo lloj politike nuk është politika e tij, sigurisht është miratuar nga Departamenti i Shtetit. Diplomacia amerikane është shumë profesionale, por ai po e inkurajon gjithkohës Vučić. Ndoshta në fund të ditës ka të drejtë, do të arrijë diçka, por sigurisht është ambasador që nuk shkakton inat në Republikën Serbe. Është shumë optimist. Ndonjëherë mendoj se është e tepërt, por ai e inkurajon gjithmonë Serbin për të qenë më shumë pro Evropës, pro NATO-s, më shumë pro SBA-s. To be more pro-European, more pro-NATO, more pro-USA. Professor Korać, Profesor Korać, 2 pyetjet e fundit. Siç e dini, në Hag po gjykohen 4 ndër liderët kryesor ushtarak dhe politik të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Çfarë mendoni ju për atë që po shohim atje? Of what we are seeing there. Well, it's an old problem that if you approve a war, and obviously majority of people of Kosovo. Është problem i njohur, nëse miraton luftën, dihet që shumica e popullit në Kosovë mbështesin ushtrinë çlirimtare dhe e shohin që është luftë e drejtë. Sigurisht, është e vështirë të shohësh para gjyqit liderët, por duhet të shohim çdo të dalë nga ky gjyq. Nëse ju kujtohet, atje ka pasur edhe lider të tjerë të Kosovës, por janë liruar.
Por do të shohim çdo të ndodh. Përgjithsisht, asnjë vend në rajonin ton, as liderët ushtarak apo politik nuk ishin shumë mbështetës për gjyqin e Hagës për Kroacinë, për Bosnjën, Serbinë, tani Kosovën, e njëjta histori. Por këto gjyqe duhet të tregojnë së pari që të paktën disa njerëz do të përballen me drejtësinë. Po i zgjedh fjalët me shumë kujdes. Do të përballen, por se kam idenë cili do të jetë vendimi. E dyta, gjykata e Hagës ka një dokumentacion marramëndës dhe ky dokumentacion do të shërbej brezave të ardhshëm që të shohin se është lufta më e mirë dokumentuar në historinë e luftrave të ish Jugosllavisë, përfshirë Kosovën. Qindra mira dokumente do t'u kalojnë një ditë brezave të ardhshëm për të gjykuar më me durim. Më saktësisht, çka ndodhur vërtet. Kishte dokumente, mira deklarata, dëshmi, dokumente dhe mendoj se do t'ju shërbej shumë fëmijëve të ardhshëm të palindur në Serbi, në Kosovë, Shqipëri, kudo për të parë cila është e vërteta për këto luftra. What really happened? There were documents, there are thousands of statements, witnesses, documents, and I think it will serve very much the future unborn children in Serbia, Kosovo, Albania, everywhere, to see what's the truth between this war. And my final question to you. Dhe pyetja ime e fundit për ju, profesor Korach. Të gjithë ju referohen marrëdhënieve midis shqiptarëve të Kosovës dhe serbëve të Serbisë si urrëtie patologjike. Por ju personalisht, a besoni se ka një të ardhme në pajtimin mes dy popujve, mes dy vendeve, që siç e thatë ju, janë fqinj shumë të afërt? People, the two countries, that, as you said, are next door neighbors to one another. You know, I am old enough. I knew Adem Demaci. E dini, kam ca vite mbi supe, njihja Adem Demacin, më pëlqente të flisja me të. Ishte bashkëbisedues shumë interesant. Edhe pse kishte një fat tragjik dhe të trisht, më duket se ka kaluar 27 vite në Jugosllavi. Ai ka besuar gjithmonë se serbët dhe shqiptarët mund të jenë miq të ngushtë në Ballkan. Kur ma tha për herë të parë u habita pak, por ai e besonte vërtet këtë. Dua të them, un jam psikolog. S'duhet ta harroni. Nuk ka urrëtie të përjetshme, nuk ka kuptim. Për shembull, nëse shikoni filmat amerikan nga lufta e dytë botërore, aty japonezët janë përbindësha, po i vrasin njerëzit e bardh, po përdhunojnë. Tani, pas luftës, amerikanët i shohin japonezët si shokët më të mirë në Azi. Prandaj, këto stereotipe mund të ndryshojnë shumë shpejt, sapo të ndryshojnë edhe situatat politike. Jemi vende fqinje, mendoj se popujt në rajonin ton, përpos fërkimeve, jemi goxha të ngjashëm. Sapo të kenë një të ardhme më evropiane, mendoj se të gjithë do ta kenë. Këto stereotipa do të ndryshojnë. Sapo njerëzit të fillojnë të udhëtojnë, njoh shumë serb që kanë qenë në Bregdetin e njohur shqiptar, dhe kur kthehen më thonë, njerëzit janë shumë të sjellshëm. U them çfarë prisje? Sigurisht që shqiptarët janë të sjellshëm, të gjithë ballkanasit janë të sjellshëm. And they come back and tell me, oh, people are so polite. I said, what did you expect? Of course Albanians are polite. Everybody in Balkans is polite to foreigners. Me të huajt, thonë që s'është vetëm një Bregdet i bukur, por edhe njerëzit janë shumë të mirë, shumë miqësor. Sapo njerëzit të fillojnë të udhëtojnë, sapo të kemi lider të ndryshëm, do të ndryshojë shumë shpejt situata. Profesor Žarko Korach, shumë faleminderit për kohën tuaj dhe për këndvështrimet që ndat me ne. Është kënaqësi dhe privilegj. Thank you. Bye. Faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme, një bisedë e zhvilluar me zëvendës kryeministrin e Republikës Serbisë, zotin Žarko Korach. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë Franko Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.